Tëftuar, të ftuar, të mirë se ardhu nga Zoti ju njëmi të gjithë. Një ditë e diell, jam i bindur, në qoftë se do ti do bëni një listë me vendet ku do mund të ishit sot, janë të shumta. Një ditë behari, një ditë ku do të mund t'ja përkushtonit familjes, fëmijëve, xiros, ne jemi këtu. Ne jemi këtu sepse jemi të thirrur nga Zoti. Dhe jemi këtu se Perëndia do të na flas, interesohet për ne, interesohet për shpirtrat tanë nuk e di ndonjëherë se si mund të ndihesh në orët e vetmit sate në orët kur je vetëm në shtëpi e kam fjalën. Ndoshta shpeshherë na zapton ndonjë zgënjim, ndonjë mpakje në shpirtin ton, themi nuk mundem, nuk nuk bëhet kështu, nuk është kjo jeta. Aq më tepër në qoftë se kemi lexuar dhe Biblën dhe nga e njohim nga fjala e Zotit, themi jo Zot, nuk ka mundësi që ti të kesh menduar një jetë të tillë për mua. Dua të inkurajoj sot. E vërtetë është se Zoti nuk ka menduar një jetë të tillë për ty. Të. Zoti ka menduar një jetë ku ai është Zoti, dhe ai është jetëdhënësi yt. Ku ai është freskia dhe ngopja jote. kur ai të mund të çloth trupin tënd të lodhur, shpirtin tënd tën të ngarkuar. Ai Zot këtë na ka premtuar. Për sa kohë që ndrojmë pranë Ti, ne ngopemi në, ngopem në prezencën të Ti. Për sa kohë i japim fuqinë të jetë Zoti jetëve tona, nuk do të na zgjinjej, nuk do të na braktis, nuk do të largohet kur prej nesh. E falenderojm shumë Perëndin. Do doja të ndanim një së bashku disa mendime, të cilat uh, morën shkak nga një studim i thjesht që si kishim së bashku me familjen Fili kur ishim në pushime, aty në një nga mbrëmjet tona ku uleshim dhe bisedonim, Zoti solli një tem të tillë si kjo që do ndanim së bashku dhe ula dhe mendova dhe u luta pak më tepër mbi këtë dhe që në momentin kur e ndava së bashku dhe u bë kimi bashkëstudim studim në atë mbrëmje, me ndova se do të dishte një rast i mirë të ndaja dhe me kishën. Gjithë shka që përëndia më nga atë mbrëmje dhe më ka folur për këtë temë. Bëhet fjalë për skandalet. Esh një temë që e cila në që fëse të asgjidhja vetë, nuk do të vendosja për një të djelë në mëngjes. Do të vendosja për një ditë studimi, por endjeva këtë peshë dhe aq më tepër nga çmimin dhe nga e mërkura kur u bë studimin dhe kur pjesës e studimit ishte kjo kështu kështu mbaronte kapitulli 8 i letrës së parë Korintasve, aty jemi të mërkurave në studim. Ju ftoj të gjithëve të jeni prezant të mërkurave sepse është një ditë e bekuar ku mësojmë nga fjalët e Zotit shumë gjëra të mbukura, të forta, të mrekullueshme. Pra, mbaron kapitulli 8, duke i thënë mos u bëni skandal për njëri tjetrin, kujdes sot se mos skandalizoni njëri tjetrin. Dhe ndjeva si një nevojë ta ndaja sot me ju pikërisht këtë temë, duke mos qenë shumë i qartë nëse në fund do t'i vini një emër, ishte një predikim apo një msim, apo disa mendime frymore, ju do t'i vini vetë titullin në fund. Ëh, ndërsa po mendoja dhe po thosha në mendjen time thosha nuk ka mundësi pse pse në një kish të perëndishme, në një kish ku fja, fjala e Zotit është prezente, ku fryma e perëndis ndikon, pse do të flasim për skandalet? Kjo është një është një temë ju e këndshme. Dhe nuk duhet të ekzistojë fare në kish. Pse duhet të diskutojmë për gjëra të tilla? Me gjitha të fjale e Zotit e prek, në fjale e ti, e prek duke na, na ngritur vëmëndjen, duke na bërë të bëjmë më vigilent, Më të kujdeshem, dhe pikërisht kjo ndoshta është dhe arsyeja që ne sjellim këtu përpara njëri tjetrit dhe fryma e zot do ta sjellë përpara nesh. Unë mendoja se jashtë në botë skandalet janë shumë të natyrshme. Ideja e skandalit që të jap çfarëdo lloj shclarimi si dhe mos kemi keq kuptime, ka të bëjë me pengesën, ka të bëjë me rëzimin, pra kur dikush i vendos një pengesë tjetrit dhe i pret atij drejtimin, i pret vrullin, e rëzon, e pengon, e ul në një formë të tillë do të mund të komentonim skandalin. E në nëse i hedhim syt jashtë në botë se si njerëzit funksionojnë, kjo është tepër natyrshme, sepse jashtë ajo që vlen është ligji i xhunglis, i madhi ha të voglin, po ta mbajti, ec, po ta mbajti, shkon në shtëpi. Nuk ka të lutem, bëm pa kujdes, kujdes kur kthehesh. Ndihse, flashin, lutem, dish alarmën që se mos takohemi sot i hapë syt më pe, s'më pe, hap syt më shikosh. janë shumë gjëra të natyrshme këto dhe <coughs> fakti, <coughs> më falni. Fakti do të mos thonë që nëse dikush jashtë është i dobët, i, i vogël, i prekshëm, e, nuk janë të pranueshme. Mer vendimet e tua thot, nëse do të jetosh, ti duhet të bësh i gjallë për veten tënde dhe mendoni pak që akoma dhe prindrit, mësimet që japin fëmijëve, i thon, shiko, këtu i ke të ragati, ti më mami gati, babi gati, kur dalësh jashtë në jetë vetëse nuk ka gati, do, koko, do të fyesh kokën, do të fyesh të urinë, këshu që mësoj që tani të mos fyesh të urinë. Gjitha këto për shfarë bërën, bërën gati gjithë njërzimi se do hasin probleme e pengesa. Dikush do t'i, do t'i heqi këmbët, ndërsa është duke vrapuar, do t'i, do t'a arëzoj. Mësoj të biesh, mësoj të mos biesh, ndoshta, më e mira. Pra, jashtë janë shumë të natyrshme, por në kishën e perendisë, Qëfar pozicioni kanë gjitha këto? Dhe unë po mendoja se ne i takojmë Zotit, ne i takojmë Krishtit, jeta jonë, është një jetë e cila nuk është e qëndrueshme, nuk është stabil, ndryshon. Pra ne lindim, që do të thotë ne vim të këzoti, na apën sytë dhe kuptojmë dhe themi vërtet. Ka që mirë që nga të Zotë, vërtet, ka që dashu që nga të Zotë, vërtet ti më do dhe mua, Të gjitha këto ne i fillojmë dhe i kuptojmë në fillim. Atëherë kur Zoti na flet, na përshpërit nga fjala e Tij dhe fillojmë të themi, "O, oh, një sekond, pra unë nuk që kam një hiç. Unë që kam i rëndësishëm për Perëndin." Edhe ja thua dikujt tjetër, thot, çaj i rëndësishëm je ti, ti je një hiç për para Zotit." Po, unë mund të jem një hiç sipas mendimit tënd, por për mua vdiq Krishti. Unë që kam shumë i rëndësishëm. Kjo do të thotë se Krishti vdiq për mëkatet e mia, sepse më deshi mua kaq shumë. Dhe atëherë ne fillojmë dhe ndryshojmë vlezër dhe motra. Në fillim kuptojmë se Perëndia ka një ka një vend në zemrën e ti për ne. Dhe fjala e Zotit na thot sot dhe do ta lexojmë, do të lexojmë këtë pjesë të parën sot, tek 1 Pjetrit, kapitulli 2, vargjet 5 deri në 8. Na thot diçka të bukur. Shikoni çfarë thot aty. Ju thot jeni sigurt të gjallë. Të hedhur, më falni, ju jeni sigur të gjallë të cilë të ndërtojni për të qenë një shtëpi frymore, një prefteri e shendë, për të ofruar flijime frymore që i pëlqenë përëndis me antë Jezu Krishtit, pra ndaj edhe për mëndit në shkrimet, ja, po vë, në sion një gurë qosheje, të zgjedhur, të qmuar, dhe e që besonë të nuk do të truprohet as pak. Por ju pra që besoni, për ju pra që besoni, a i është i qmuarë, por për të pabindurit vlen kjo fjala tjetër, thot fjala e Zotit tu. Guri që u hodh te nga ndërtuesit, ai u b guri qoshes dhe gur pengese dhe shkëm skandali. Ata pengohen duke qenë të pabindur ndaj fjalës dhe për këtë ata ishin të caktuar. Ndërsa po mendoja të shikonim çështjen e skandalit me njëri tjetrin, thash një sekond. Çfarë jemi duke çfarë jemi duke bërë ne? Ne jemi duke ndryshuar. Ne jemi duke u përshtatur. Më bën shumë përshtypje pali që ndoshta me shumë lehtësi dikush do ta keq kupton dhe thotë, "Shiko, un përpiqem të pëlqej të gjithëve." Edhe ti do thua, "Pal, një sekond, të pëlqesh të gjithëve do të që do të hedhësh çik ujë verës tande." Do ta hollosh çik, se nuk ka mundësi ta kesh mirë me të gjithë. Por qëllimi nuk është un të bëhem i pëlqyeshëm tek të gjithë por qëllimi është unë të përshtatem të jemi bashkë me ta, sepse ne vëllezër dhe motra jemi një ndërtesë frymore. Ne bashkohemi vim afër njëri tjetrit, puthitemi dhe ndoshta shtym pak njëri tjetrin, kemi te prica dhe vjen ndërtuesi, mjeshtri i madh, Zoti i ynë gjallë dhe fillon të heqë cepat tona të gurve dhe na si një mur guri i ndërtuar me shumë mjeshtri nga ata mjeshtrat, ë, eh, gur ndërtuesit, Ashtu dhe Zotë ju nësil afër njëri tjetit, në thot që ju jeni gurë të gjallë, si në bëjmë gurë të gjallë, sepse ka kaluar Jezusin jetën tonë, ndryshoj jetën të përdit shmen tonë, fry ma e shende për endisë rilindi shpirtra tanë, dhe ne ndërtojemi së bashku. Dhe ndërsa ndërtojemi së bashku, ne kemi folur një herë së bashku këtu dhe kemi ndarë, se si ne zgjedhim të ndërtojmë bi krishtinë. Mba një mënd që kam ndarë me ju në një nga ato mesajet, atë temën e të ndërtuarit, jo në rërë, por në shkëm. Dhe të gjithë besoj ram dhe në fund, po, unë jam një person që të ndërtoj në shkëm. Dhe për mua shkem është krishti. Unë mund të ndërtoj një shtëpi shumë të bukur në rërë, shumë të letë për të ndërtuar, shumë afer detit me një pamjë të mrekulueshme, të dalin fëmijë direkt të hidhen në det, të kriden. Po, por nuk mund të kemi një shtëpi të sigurt në këtë mënyrë. Unë duhet të ndërtoj në shkëmbë është vështirë, por shkëmbë është i fortë. Edhe kjo pjesë këtu na tregon se Krishti pikërisht ishte ai guri me cilin ne mund të ndërtojmë, mund të ndërtojmë jetën tonë. Po nuk dua të ngjelesha te kjo sot. Ky Jezus na thot fjala e Perëndis këtu, erdhi për të bërë guri i qoshes. Dhe e si, ra në dorën e shumë ustallarve. Më ngelur kjo fjalë e morën njerëz që dinin, njerëz që kishin lexuar, njerëz që kishin shkuar në përkisha apo kudo tjetër, e morën në dorë, e kthyen këtej, e kthyen andej. Jo than, nuk na bën punë këne dhe hodhën tej. Në jetën tënde do të takosh shumë ustallar të tillë, të, të cilët do të mësojnë të ndërtosh, do të mësojnë të ecësh në jetë, por jo në Krisht. Dhe ashtu si ku e kujtova dhe orën e parë, dua t'ju kujtoj edhe ju, të gjithëve, se ustallarët nuk ishin shqiptarët, as nuk ishin grekët, as nuk ishin egjiptasit. Ustallarët ishin judejt. Ishin ata të cilët nuk ishin një komb dhe Perëndia i bëri një komb. I mori prej dore që kur ishte një baba shterp me një nën shterp i mori të dy pëdori tha nga ju do bëhet një komb që nuk do mund të numërohet dot. Ja tha dy njerëzve të cilët qeshnin nga mbrapa sepse nuk mund të besonin dot se 100 vjeç mund të lindesh, mund të lindesh fëmijë edhe 80 vjeç. Sara dhe Abrahami. Hm? Këta njerëz ishin ustallarë sepse këta u rritën me ligjet e Perëndisë në duart e tyre dhe kur Krishti erdhi për të bërë guri i qoshes të ndërtojnë jetët e tyre, dogmat e tyre, fenë e tyre, jetët e tyre personale, i të projë nuk nga bënë kjo Jezus, ne kemi ligjin, ne kemi shkrimet, ne kemi tradita tona, mos me ndoni se shumë largë nesh kjo realitet. Mos valë jemi njërës të cilë lezojmë Biblën, marim nga fjala e Zotit, shkojmë në përkisha, por nuk mund të ndërtojmë do të në Zotin, nuk zgjedim të ndërtojmë në Zotin. Vashdimi nuk është shumë pozitiv në këtë rast sepse ky gur i cili u hodh tej nuk na thot se ngeli diku na harres, por na thot se u bë shkëmb pengese dhe skandali. U bë shkëmb pengese për të gjithë ata që ishin të pabindur. Për të gjithë ata që mendonin se vet mund të arrinin tek Zoti me ligjet e tyre, me sjelljen e tyre, nuk do të mundesh dot. Ti afrohesh Perëndis me mënyrë tjetër përveç se nëpërmjet Krishtit do të përplasesh të krishti dhe do të dëmtojsh në këtë përplasje, sepse a i është shkëmb skandali. Ky zot, si ka mundësi në të njëtin drejtim, në të njëtin moment të jetë gurë shpëtimi, kur ju e dini fare mirë në dhjatën e vjetë të thotë është shkëmb i imi lartë, është streha ime, ngrihem ati edhe i shpëtoj për mytjes, ndërtoj në atë shkëmb dhe shpëtoj shtëpin nga shdo tërmet, rënoj, rufe dhe gjithë shka tjetër furtun, sepse jam ati lartë në shkëm. Si ka mundësi ky gurë të betë shkëm skandali? Sepse ka të bej me mosbindjen. Ka të bej me zjedjet e mia dhe të tuat. Ka të bej me zjedjet që janë duke bërë ata persona që në ndjekin aty nga interneti. Ne mendojmë se është një fe Ok, feja e krishterë, të bëjmë të tërë të, të, të krishterë. Unë jam i krishterë, kam lindur i krishterë, ti bëllë dhe ti i krishterë nuk bëhet fjal për një fe, po bëhet fjal për ndërtim. Dhe në këtë ndërtim, ndërsa ti je duke u ndërtuar në Krishtin, ndërsa jeta jote është duke ndryshuar, ti duhet të bësh jetën tua personale, cili do të jetë pozicioni i Jezus Krishtit jetë në jetën tënde. Nuk mundi, nuk mundem të jemi diku afër. Mund të jemi vetëm lart mbi të, të ndërtojmë mbi të ëndrat, dëshirat, planet tona, familjet tona, martesat tona, shoqërinë tonë, miqësinë tonë, mbi Krishtin. Tek pjetri që ledzuam, në tha që për ata që ishin të pa bindur, për ata u bëshkëm skandali. Do me thënë, do me thënë që ti mund të gjosh fjalën e Zotit, ti mund të aledzosh atë, por ti të mos jetosh fjalën e përëndis. Kjo dhe thotë mos bindje. Kjo dhe thotë unë e di, por nuk e bëj. Atër, do duhet të përbalesh me shkëmbin, Jezus. Një arsye tjetër është verbëria, e bën njeriu të përballohet me Jezusin si shkëm skandali. Ky shkëm i të cilin do mund të ndërtonte dhe të shpëtonte për jetë. Verbëria e kur Jezusi u tha farisejve, i tha dëgjoni tha, ju mendoni se po lave duart u pastrove? Jo, ato që dalin nga goja të bëjnë pis. Jo ato që futen në gojë. edhe u afruan nxënësit tek Jezusi dhe i than, mësues, e di më falë, po ato që i theti atyre i skandalizove. Ata u larguan për shkak të këtyre gjerave që i the. Si kur i thanë, zot, ti largove më te sa ti afroja ata. E di një shfar i tha Jezusi si përgjigje të, të këti meraku të nëzënzve që ishin që këtë ndrojë të ndoshtë atje. I tha, kujdesni nga verbëria e farisenjve, sepse janë të verbër drejtues të verbërish. Dhe fundi tyre është i ditur, të dy do bje në gremin. Runi, nga verberia, mos më flisti për skandalizimin e tyre, por shikoni pse u skandalizuan, sepse janë të verber. Do mundemi të shohim fjallën e Zotit, do mundemi të shohim premtimet e përëndis, do mundemi të jetojmë ato, Ndoshta ti e duke pritur diçka tjetër, dikush është duke pritur diçka nga Jezusi. E dini pse u skandalizuan dhe nuk u bëri judenjve Jezusi, sepse e morën në dorë dhe thanë, Cili është ky? Ky është mbreti." Atëherë mbreti do na çliroi nga romakët. Mbreti është tjetër, pse një kështu do vi mbreti në një grazh di lindur. Çi janë këto gjëra? Dhe nuk mundën të kuptonin dot. Dhe fjala e Zotit thotë se për judenj thotë Jezusi është skandal, nuk mund ta imagjinojnë dot nuk mund të imaginojnë do të birin e përëndis të zbres në grajsh, dhe nuk mund të imaginojnë do të birin e përëndis të vdes, përëndia vetë të vdes, kjo i bëna ta skandalizohen. Ndo shta vetë drejtsimi e bëndi këtë skandalizohet e kjezusi. E dini si më shkon mëndja? Te këta punëtorët e vreshtit. E shumë e që diqme si histori, jam, jam i djenishëm që edhe ndo shta edhe, edhe jun, jeni përbaluar, merë i zotë i vreshti disa punëtorë, disa i merë që në pikë të sabaut, atërë ku merën punëtorët. Një si shqiptare din fare mirë, sepse a kemi kaluar, a kemi gjurë, a kemi pas njërës të afrëm që rinë në omonja, në përsheshe të tjera dhe vinin me makina dhe i merën për punë. Në një rast të tjilë ishte dhe kjo, rast të ju në Bibël. I mori ata që në pikë sabaut, i qoj në vreshta, shkoni tha dhe do ju apë nga një dinarë në ditë të kënaqur hipur makinën shkuar dhe e bëri prapë në drek dhe e bëri prapë mbas dite. Atëher kur 2-3 orë kishin ngelur punë. Dhe kur dha urdhër i tha do paguash nga të fundit për tek parat. Vajtën të fundit morën nga 1 denar, vajtën të mesit 1 denar, vajtën e të parat 1 denar. Një sekond than, na e hodhe. Na e hodhe ç'është ky muhabet? Ai që erdhi fundit më njësoj me mua. Edhe i Zoti thot shumë thjesht, ku ta kam hedhur miku im? A nuk bëm një marrëveshje së bashku? A nuk ishte kjo marrëveshja të vjetë të punoje për mua me një denar? Pse ti ke problem se sa jap atë tjetrit? Ndoshta mendoj se kam vuajtur shumë për Zotin, kam rendur shumë për Zotin. E dini sa kam bësuar unë për Zotin? Dhe kjo më harron, më bën të harroj më sakt hirin e Perëndisë kush jam, pse jam ky që jam, mos jam i Zoti që jam kaq i shpëtuar, kaq i i lirë, kaq i çliruar nga mëkati, jam kaq i Zoti për ta bërë këtë gjë. Apo është hiri i Perëndisë dhe dashuria e tij. Mos vall më mbyt vet drejtësimi, unë nuk kam nevojë më nevoj të shpëtohem, të çlirohem, nuk kam nevojë të pendohem ndoshta, sepse jam kaq i mirë, kam 15 vjet në kish. Janë shkaqe këto që ky shkëmb ky gur që mund të ndërtosh edhe të jetosh për jetë, mund të bëhet gur skandali. Mund të vështirësohesh tek ai. Pra ai nuk erdhi për të bërë gur skandali. Ai erdhi për të bërë Zoti jetë jetëdhënës. Kur u folin nxënësve dhe dishepujve dhe dëgjuesve dhe, dhe u tha, ju tha duhet hani mishin tim e të pini gjakun tim të jetoni. Në Nëse nuk e bëni këtë, nuk keni për të jetuar dot. Dhe ata që dëgjuan, a thot rëfimi aty në shkrimin e përëndis, tha, që janë këto fjalë, kush mundi kuptoj, ku, këto janë shumë të rënda për ti mbajtur dikush, dhe ikën, kanë thot, dhe ngjelën në zënsit e ti, dhe Jezus ju drejtua dhe atyre, dhe i tha, mos doni dhe ju t'ikni, mos val jam shumë për ju, mos val jam shumë i rëndë, shumë i vështirë për ju, dhe pjetri dhe atë përgjigjen, që shdo zëmër e qliruar do jepte, ku tjetër të shkojmë Zot? Ti ke fjalë jete. Një zgjedhje e djenishme. Mos vallë Krishti është shumë për ty, mos, vështir, mos, mos është i vështirë, mos është i pakapshëm. Mos vallë Krishti është larg teje? Apo je si Pietri, ku tjetër të shkojë Zot? Çfarë po më thua Zot? Unë do të rri tek ty sepse tek ty ka fjalë jete. Do të kujtoja që ti, ti sot je shpalje e krishtit në botë. Të lutem sot, qëfar je duke ju të reguar njërzve, lezëve, motrave, fëmive të tu, komshime të tu, je duke të reguar një krisht mbi të cili mund të ndërtojnë, mund të ndërtosh, apo një krisht të cili është gur skandali, penges, vështirësi. Sepse ne jemi prezenca e krishtit sot në botë. Ata që ne u shpallim njerëzve, ata ta kuptojnë nga Krishti. Kur shikojnë njerëz të ndryshuar, ata shikojnë se kush janë njerëz të vërtetë të Krishtit. Ne thërritemi përpara Perëndis, të marrim vendimet tona. Dhe ndërsa vazhdojmë ne mendojmë, po në kish, mundet, mundet në kish dikush të bëhet skandal? Mundet në kish të ketë një persona të cilët skandalizojnë dikë, e pengojnë, e rrëzojnë dikë? Fjala e Zotit do të na thot tek Mateu 18:29 për arsye kohe ju a përmend, është ai rasti kur sjellin një fëmijë të vogël dhe i thotë Jezusi si ky të bëheni në thjeshtsinë e tij dhe u trejtohet nxënësve i thot, se mos dikush nga ju bën ndonjë nga këta të vegjëlve të mi e skandalizon, e bën të rrëzohet, është më mirë të vari një gur mullirin në qafë dhe të hidhet në det, i leverdis më shumë se sa ajo që do ndodh në të vërtetë pastaj. Ky është njëri rast. Dhe rasti tjetër është ai që lexuam në të mërkurën, bashkë me letrën e parë të Korintasve, lexuam kapitullin 14 tek Romakët. Më lejoni të lexoj disa gjëra këtu nga 14-a. Romakët Kapitulli 14, për ju që do të ndihni aty, vargjet 13 dhe në njiste një. Më fali. Shikoni që, që farë thot fjale e Zotit këtu pra. Pra ndaj të mos gjukoj më njëri tjedrin, po më tepër për gjukoni këtë thot, mos i vini gurë për ngese dhe skandal vlajt. Dhe ndërsa u thot atyre për përsëri, për mishrat të frijuar idhujve, i thot kini kujdes, kini kujdes thot sepse ti nuk mund të aprishish vepër në përëndis për ushqimin në fund. Të gjitha e në të pastra, por është keqë për njëri që ha me pëngesë është më mirë për njeriu të mos haj mishë, të mos pi verë, as të mos haj gjë që mund ta çojë vllain e tij të pengohet ose të skandalizohet ose të dobësohet. Ekziston rreziku. Ekziston rreziku që dikush të bëhet pengesë për ecjen, për vazhdimsinë, për jetën e vllajt e të mot e motrës në kishë. E thot të lutem shumë, mendoje seriozisht këtë gjë, sepse për atë vlla dhe për atë motër ka vdekur Krishti. Nuk flasim për gjëra që si nuk kanë rëndsi, ka vdekur Krishti. Dhe unë do thjesht të kujtoj asot se besimi, ndërsa është individual dhe se cili për nesh ka përgjësi personale për atë që a i është duke vendosur për para krishtit, se si pozicionohemi për para hirit të ti dhe për para gjaku të derdhur, ne duhet të kujtojmë se jetë a jonë është në bashkësi. Ne nuk jetojmë vetëm, ne nuk jemi ka qak në përmale, nuk jemi luftëtar të vetmuar, komandosh që godasin më katin të keqen dhe vetmojnë, shkojnë vetëmin e tyre, ne jemi një trup, ne jemi një kish, ne jetojmë së bashku, ne ndërtojmë njëri tjetrin së bashku, ja ku erdhëm përsejt e këndërtimi, pra ndashtë, ndërsa ndërtojmë, ne duhet kujdesim për njëri tjetrin, ne duhet kujdesim për njëri tjetrin të mos bëhemi shkak, penges dhe skandali, dhe unë përsejt e këthejmë të gruaja jote dhe të këburyt, dhe përsejt e këthejmë të këfëmite tu, dhe të këfëmite mi, ndërsa ata indikojmë dhe indurtojmë, nuk jetojmë pra vetëm, jeta ime është e varur prej teje dhe ti je i varur prej meje, sepse në trupin e krishtit në kështu funksionojmë, kështu nga ka dhënë udhëzimet i zoti i këti trupi, nga ka thënë pra që të gjitha gjymëtyrat, të gjitha gjymëtyrët të lidhura fort me njëra tjetërën, duke ndikuar njëra tjetërën bëjnë rritjen e trupit. Fjala e urtë thot, njëra dorë lan tjetërën dhe zë dyja lajnë fityrën. Ne kështu funksionojmë, sepse jemi trupi i gjallë i Krishtit i gjallë. Në këtë situatë pra, ne duhet të llogarisim atë që kemi për rreth nesh. Ne duhet kujdesemi të mos bëhemi pengesë për motrën dhe vllajin, po pse mund të ndodhin këto? E dini pse ndodhin? Sepse ne keq kuptojmë dhe keq përdorim fjalën e Zotit. Për shembu fjala e Perëndis na thotë që ne duhet të kemi njohuri, ne duhet të njohim thellë fjalën e Zotit. Dhe tek Korintasit, kapitulli i parë na thot kujdesni nga njohuria. Jo kapitulli i parë, më falni, kapitulli 8 vargu i parë. Kujdesni nga njohuria, si njohuria thot krekos, fryn. Por dashuria ndërton. E ja të mbaj me kulibret të dur në jetën tonë. Le të afrohemi njëri tjetrit me dashuri dhe jo me njohuri. Jo vetëm të themi çfarë di un, të radhisim gjitha vargjet biblike që dim për të treguar atë që duam të vërtetojmë ose të tregojmë. Por me dashuri të përdorin dashurinë për para, sepse thot dashuria thot ndërton. Dhe nëse ndihesh i lirë, dhe kjo liria del nga vargjet që lexuam, sepse derisa nuk ka idhuj, idhut janë një gjikoti të kriterit asaj kohe shumë të ish, që ishin të fortë në zemrën e tyre, shkonin dhe blinin mish, frijuar idhujve. Thot punë e madhe. Mish i, është ai, është më i lirë do vetë ta të, të ngop familjen time. Nuk është se edhe parat ishin të shumta atako kishte vështë disa të tjerë thot, të cilët thoshin ti mish flijuar idhujve kur në jetën time është më mëkat. Dhe fjala e Perëndis thotë shiko ti i liro vllai Ti e kuptove këtë dhe u rritën me këtë dhe thye po nuk nuk kam problem fare un të ha mish flijuar idhujve, nuk ka janë gjëra koti ata idhujt atje. Po thotë Po kujdes sot se ti vërtet e lejohet të bësh gjithçka, po jo gjithçka që do bësh ndërton. Ti je i lirë të bësh, po jo gjithçka që do bësh është në edobishme, e shikoni se si janë ekulibret, unë njoh, por unë dua. Tregoj dashuri. Unë jam i lirë në Zotin, sepse a i më që me gjakun e ti, por unë do shikoj i lirin ti me ta përdor për dobin e për bashkët. Pse? Pse? Që të mos bëhem penges, të mos bëhem skandal, të mos vras në dërgjegjen e dikuj tjetër që af, është afrmeje, dhe ti do më pjës është punë kështu do jetoj, duke logaritur gjithmonë tjetërin, Por unë e kam hapin, unë e bëj 100 për për 2 sekonda. Pse duhet të ptiki si breshka ka bashkë me të? Po je i thirur motra ime dhe vla ime të ecësh bashkë me të doptin. Nuk jemi thirur të ikim vetëm. Nuk jemi thirur të bëjmë gara dhe kush i këni pari fitoj thjesht. Duhet të marim të doptin bëj vete, ju të fortët, mbani të doptit tua, i ledzonin të këromakët, kështu përfundojnë romakët. Pas këtyre Pas këtij vargu, pas kapitullit 14-15, fillon pikërisht këtu tek Romagët. Ju që jeni të fortë, mbani dobosit atyre të dobësve. Ti duhet të kujdesesh të mos bësh skandal dhe pengesë, ju të jua merr akosësh për tjetrin. E perëndia është shumë i rrept për personat që nuk e respektojnë këtë ligj frymor që ai ka vendosur. Ne sa po e lexuam, sa po e thamë sakt, që nëse ka njerëz të cilët me me dëshirë, me qëllim Kjo është mënyra, kjo është mënyra e tyre, skandalizojnë të tjerë të, të më mirë sot në det. Var një gurmullirë dhe hidhun në det. Dhe nuk po themi këtu që Perendia është provë të vrasjes, se mos na keq kupton ndonjëri se kemi dhe internetin hapur, jo sigurisht është pro jetës. Por kujdes. Kujdes ti, njeriu thot, që vendos gishtin tek fëmia im. Do kesht të bësh me mua, thot Perendia. të jemi jo thjesht të kujdesshëm, por nëse ka njerëz për rreth nesh që na dëgjojnë apo që marrin pjesë, që thon ku je ta gojun këtyre? Kush je ti që do t'rregosh kujt? Fëmijës së Perëndis? Në fund kur Perëndia Jezusi ndan atë shëmbulltyrë të tij me egjrin dhe grurin, që mbani mend shumica për ju, e keni lexuar, mbjelli Zoti grur vetë hasmi armiku dhe mbjelli egjër dhe u rritën të dyja dhe i pan punëtorët thanë Zot ka mbjellë kam mbi dhe egjër, mbi grur, e mbollë mirë ne, e bërë mirë farën, si ishte mua beti. Po, ishte fara ishte në regullë, por armiku e bëri. Tha ta shkullim zot e egjërën. Jo nuk da shkullin e egjërën, do rritet bashkë. Keqështë, do haju ushqimin, do mari lëngjet grurit, por do të bëjmë shumë dëmë po ta shkullim. Sa është e njëmë, lërë të thajet, lërë të rritet. Dhe atë e kur të korret, di unë që do bëj. Grurin në hambar dhe egjëra në zjarë. Dhe dini që thot ati motra ime dhe vla ime do dërgojë engjëjt e tij Perëndia thot dhe do mbledh skandalet nga bota për djegje. Nuk ka njeri dhe bën mirë të mos ketë njeri të guxoj të bëhet skandal për fëmijët e Perëndis. Që të shkmang çdo keq kuptim, nuk bëhet fjalë për gabimet që ndodhin midis nesh. Më the një fjalë, nuk të keq, nuk të kuptova mirë, u preka, thash më lër tani një çik se jam i mërzitur, nuk bëhet fjal për këto. Bëhet fjal për njerëz që kanë metod, metod të rrëzojnë, metod të shfrytëzojnë dobësitë e kishës perëndis. Dhe janë të frymëzuara gjitha këto nga djalli. Por unë si krishter, unë si fëmi i perëndis, mund të skandalizohem. Do të doja një përgjigje. Na jep mundsinë perëndia të skandalizohemi? Hm, si thoni? Është mirë të skandalizohemi? Si thoni, të Do doja një përgjigje? Po, jo? Ata që se dëgjuan, thotoni, sepse të sajë në orën e parë. Si thoni, është mirë të skandalizohesh? në athretë zohët të skandalizohemi? Jo, Jo. ka në një përgjigje tjetër. Do doja thjesht ju referoja ku i drejtojt për dhe u jam i bindu se të gjipë një përgjigje vetë dhe me raku im është gjithmonë sepse me ndojmë dhe njërë se skandalizohemi duke me nduar se kjo shenj pjekurie me pash më nëzori sytë nuk e durova do të u largova nga kisha nuk shkelja do të më të kajo kish nga së loj mënyre ma bëri këshu mua unë të duroj unë me di ku shja mund, disa vjetë ka mund në besim unë nuk mund duroj unë të më thonë gjira tila u skandalizova direkt me të parën dhe këto bënë ligje dhe bën mënyra jetese në kishën e Perëndis dhe nuk është kështu motra ime dhe vllai. Fjala e Perëndis na thotë të parën në shembun që tha mori një të vogël dhe për para, e solli përpara dhe i tha vëmendje ju lutem te kta të vejlit këtu kujdes duart. Kujdes sa bëni se mos i skandalizoni. Të vejlit. Në rastin tjetër tek 1 Korintasit 8 vargu 9 thot kujdesni te ka që ka ndërgjegjën e dobet, se mos liria jote bëhet shkak rëzimi për ta. Dhe një i tret, ndërsa i the farën mbjelsi, dhe ca ran në anës rrugës me pak dhe, mbi u thot fara, e ngriti shtatin bima, po thot u nga djeli, dhe kër e pyotën në zënësit, zotin qa është kjo zot, na e thot se nuk e kuptoj, mua the mun, janë ata që me gëzime pranuan fjallën, por nuk ishin në rrenjë thotë dhe skandalet e botës i bën ata të rrezohen të humbasin. Pse? Sepse nuk ishin në rrenjë. Në qoftë se mendon se të skandalizohesh është shenjë e rritjes frymore, të lutem sot ndryshoje këtë mendim. Është shenjë dobësisë frymore. Ndërsa aty që shkakton skandal i thot kujdes, kujdes, kujdesu për jetën tënde, për mënyrën si jeton. Ruaj të dobrit e mi, ruaj fëmijët e mi, të vegjlit e mirë këtu brenda, ruaj ki në mendjen tënde. Të vegjëlve u thot rrituni. Rrituni, shtrini rrenjët tuaja, merrni lëngjet e jetës nga Jezusi, rrituni. Mos rrini të vegjël. Mos u kënaqni nëse skandalizoheni, nëse prekeni. Është urgjente rritja. Nuk mund të ngelemi të vegjël, është e natyrshme të jesh i vogël, por është jo e natyrshme të ngelesh i vogël. Zoti na bekoftë na ndihmoft të kuptojmë se ne ndërtohemi në Krishtin, por ne nuk ndërtohemi dhe ngelemi ashtu. Ne rritemi, ne forcohemi, vi më afër ti. Ndërtoj mbi Krishtin si gurin e qoshes, ndërtojmi me njëri tjetrin, duke pasur me rak njëri tjetrin, duke ruajtur njëri tjetrin dhe duke u rritur që të mos gjej ligu vënë të narëzoj, të beth, shkak, të gjej ashtësue për të narëzuar poshtë. Amin. Amin. Letë lutemi. Perëndi i dashur, me të falenderojmë shumë për fjalën tënde. Do doja vërtet Zot që njeriu unë të mos kem shtuar gjëra dhe zgjuarësira njerëzore vërtet fryma e shenjtë të flasë dhe në zemrën tonë të ngelet vetëm të tuat. Na ndihmo të rritemi. Na ndihmo Zot i dashur të mbështetemi në premtimet e tua. Ti je Zoti ynë dhe Perëndia ynë. Nuk duam të përballemi me ty si gjukatës, si shkëmb skandali. Duam Zot i shpëtimtar i shpirtrave tan, të na bekosh, të na ndihmosh të rritemi Zot në ty Perëndi, për, për lavditën tënde o Zot dhe për të mirë dhe për ndihmë të njëri tjetrit Perëndi dashur. Në emër të Jezusit. Amin.